Presidenti Barack Obama thot se vendosmëria e vendit është kundërpërgjigja më e mirë ndaj terroristëve, përgjigjes për dy shpërthime të vdekjeprurse në maratonën e Bostonit të hënën. Presidenti foli në një shërbes ndërfetare për kujtimore në Boston. Ekipet e shpëtimit po kërkojnë dorënoja dhe një uzinë e plerash kimike në Texas për të mbijetuar nga një shpërthim dje në qytetin West që ka shkaktuar vdekjen e deri 15 personave dhe plagosjen e mbi 160 të tjerëve. Familjet e viktimave nga armët e zjarrit po zotohen të vazhdojnë përpjekjet për kufizimin e shitjes së armëve, pasi Senati hodhi poshtë një projekt ligj që parashikonte kontrole më të forta për të kaluarën kriminale të blerësve të armëve. Departamenti Drejtësisë ka ngritur akuza për kërcënim ndaj presidentit kundër 45 vjeçarit Paul Kevin Curtis nga Mississippi, që kishte dërguar letra që dyshohet të kishin ricin.